Mirëmëngjes të dashur nxënës. Rifilloj mësimin online. Sot është e martë, data 19 maj 2020. Do të punojmë 2 orë me lëndën e gjuhës shqipe. Do të punojmë dhe lexojmë tregimin me temë dua syze. Rezultatet e të nxënit në fund të kësaj ore mësimore ju do të aftësoheni të lexoni tekstin duke mbajtur shënim për fjalët e reja. Do të tregoni se si ndikojnë ilustrimet për të kuptuar më mirë tekstin, do të lexoni rrjedhshëm dhe me intonacionin e duhur tekstin, do të përshkruani me fjalët të thjeshta personazhet e pjesës, do të përgjigjeni pyetjeve rreth përmbajtjes së tregimit dhe do të tregoni brendinë për mbajtjen duke respektuar strukturën e tekstit. Fjalët kyçe që do të përdorim gjatë kësaj ore mësimore janë syze, okulist, shndrit. Situata e të nxënit, përdorimi i syzeve dhe llojet e tyre. Në temën e sotme do t'u japim përgjigje pyetjeve. Çfarë janë syzet? Për çfarë shërbejnë ato? Sa lloje syzesh kemi? Mbani ju fëmijë syze? Po ndonjë shoku juaj? Nëse keni syze, si kujdeseni për to? U japim përgjigje pyetjeve të mësipërme. Çfarë janë syzet? Ose ndryshe gjyslykë. Syzet janë korniza që mbajnë lente veshur para syve, të cilat nevojiten për përmirësim të shikimit. Syzet mund të përdoren për mbrojtjen e syve nga drita e fortë e diellit, apo edhe burimeve të tjera të dritës që mund të dëmtojnë sytë. Gjithashtu përdoren edhe për mbrojtjen e syve nga dëmtimi i mundshëm nga ndonjë mjet i fortë apo grimcave të ndryshme të pluhurave. Ndonjëherë syzet vendosen për qëllime estetike apo të modës. Dallojmë disa lloje syzesh. Kemi syze dielli, të cilat përdoren për mbrojtjen e syve nga drita e fortë e diellit, syze noti, syze korrigjuese ose ndryshe themi syze optike që shërbejnë për përmirësim të shikimit, syze mbrojtëse që përdoren në përpunëra të ndryshme, por kemi dhe syze që përdoren në sporte të ndryshme. Pjesa që do të lexojmë sot është tregim. Tregimi është vepër e shkurtër letrare, e shkruar në prozë, në të cilën përshkruhet një çast ose një ngjarje me rëndësi nga jeta e një heroi a një personazhi, pa dhënë në mënyrë të hollësishme se çka ndodhur më parë ose më pas. Në tregim, personazhet janë reale dhe ngjarja që ndodh në tregim është ngjarje që ndodhi në jetën e përditshme. Tregimi shkruhet sipas një strukture: hyrje, zhvillim dhe mbyllje. Hapim së bashku librat në faqe 183, rubrika Lexojmë, tema Dua syze. Në figurën e parë, shikojmë një djalë i cili ka vendosur syze optike. Syzet optike shërbenin për të përmirësuar shikimin. Në figurën më poshtë, shohim një vajzë e cila ka vendosur syze dielli. Syzet e diellit shërbenin për të mbrojtur sytë nga drita e fortë e diellit. Tregimi i sotëm me temën dua syze na flet për një djalë me emrin Titi, motrën e tij me emrin Ana. Titin e kishte këshilluar mjeku i syve, okulisti, për të vendosur syze optike sepse ati i nevojiteshin shumë. Gjatë kohës që Titi bashkë me maman po kërkonin modele skeletesh, Ana u ndje e mënjanuar. Në fund, Titi zgjodhi skeletin të cilën e pëlqeu Ana. Të nesërmen, pasi të gjithë po e përgëzonin Titin për syzet e reja, edhe gjyshërit, Ana ja plasi të qarit duke kërkuar edhe ajo syze. Gjyshja e këshilloi mamanë që ta çonte Anën tek okulisti dhe mamaja e çoi. Okulisti vuri re që Ana nuk kishte nevoj për syze. A i tha asaj se syt e saj shëndrisnin si diell, prandaj ajo kishte nevoj për syze dielli. Mamaja bashkë me Anën blen syze dielli dhe Ana shumë e lumtur shkoi për të marrë Titin në shkollë. Pavarësisht se moti ishte me shi,
Ana nuk i hoqi syzet e diellit. Pra, teksti i sotëm ishte një tregim, i cili na tregon një ngjarje, një çast nga jeta e Titit dhe Anës. Tregimi përbëhej nga 5 paragrafe. Në tregim kishim personazhet kryesor mamaja, Titi dhe Ana, të cilët janë personazhe reale. Ngjarja që ndodh në tregim është një ngjarje reale. Edhe ju mund t'ju ketë ndodhur një ngjarje e tillë. Fjalët e reja në tekst janë paraqitur me ngjyrë të kaltër. Okulist, ose doktori, ose mjeku i syve, shndrit, shkëlqen. Puna që do të bëni ju është të lexoni tekstin rrjedhshëm dhe me intonacionin e duhur. Për të kuptuar më mirë tekstin, bëjmë përmbledhjen e paragrafëve. Përmbledhja e paragrafit të parë. Titin e kishte këshilluar mjeku për syze, prandaj ai shkoi në dyqan t'i blinte. Mirë po Ana, motra e tij, e ndio veten të menjanuar nga mamaja dhe u mërzit. Përmbledhja e paragrafit të dytë. Titi bliu syzet që i zgjodhi motra. Përmbledhja e paragrafit të tretë. Ana filloi të qante dhe të bëhej xheloze kur të gjithë përgëzonin Titin për syzet e reja. Përmbledhja e paragrafit të katërt. Ana u vizitua tek okulisti dhe ai tha se sytë e saj shndrisnin si diell, prandaj e këshilloi të mbante syzet dielli. Përmbledhja e paragrafit të pestë. Ana ishte aq e lumtur për syzet e reja sa i vinte ato edhe në kohë pa diell. Po të shikoj me kujdes përmbledhjen e secilit paragraf, nina bëhet përmbajtja e tregimit. Këtë përmbajtje ju do ta lexoni dhe do ta mësoni përmendësh dhe do ta sillni me audio. Pasi të lexoni tekstin rrjedhshëm, bukur dhe me intonacionin e duhur, të bëni përmbledhjen e paragrafeve siç e bëmë më lart, do të kalojmë në plotësimin e rubrikave. Rubrika e parë, lexoj dhe kuptoj. U përgjigjemi pyetjeve. Cilët janë personazhet kryesorë të kësaj pjese? Personazhet e pjesës janë mami, Titi dhe Ana. Ku shkuan ata? Ata shkuan në një dyqan syzesh, sepse mjeku e kishte këshilluar Titin të mbante syze. Si u ndje Titi me syzet e reja? Titi u ndje shumë mirë, sepse të gjithë e përgëzuan. Si reagoi Ana? Ana u ndje shumë e mënjanuar sepse të gjithë përgëzuan Titin që kishte vënë në syze. Çfarë propozoi mjeku për vajzën? Mjeku e këshilloi të mbante syze dielli. Si u ndje ajo me syzet e reja? Vajza u ndje e lumtur, madje i mbante vënë edhe me mot me shi. Detyrë shtëpie do të punoni rubrikën shkruaj. Do të përgjigjeni pyetjeve. Si e kupton shprehjen, dielli im shndrit brenda meje? Si mund të zgjidhe ndryshe problemi Anës? Argumentoni përgjigjet tuaja. Si pas mendimit që ju keni. Punë të mbarë dhe faleminderit.